A keni menduar ndonjëherë nëse një akt mirësie mund të zhbllokojë një shpërblim të madh hyjnor? Kjo histori na tregon se si. Imagjinoni një besimtar të përkushtuar, të zhytur në lutje të përzemërta deri vonë një natë në xhami. Fokusi i tij u ndërprer papritur nga dikush që po kalonte me zë të lartë, duke ia prishur përqendrimin. Ai ndjeu atë moment fillestar zhgënjimi. Por në vend që të ndalej te bezdia, ai bëri një zgjedhje të fuqishme. Ai ngriti shikimin dhe u lut sinqerisht: "O Allah, ashtu siç dëshiroj faljen tënde, e fal këtë vëlla tani." Ai zgjodhi mëshirën mbi pakënaqësinë. Më vonë, ai mori një shenjë të mahnitshme pranimi. Ai pa një engjëll në ëndër i cili përcolli një mesazh: "Për shkak të asaj deklarate të vetme faljeje, Allahu pranoi të gjithë adhurimin tënd të natës." Subhanallah. Kjo histori e bukur nxjerr në pa një të vërtetë të thellë për ne. Falja e të tjerëve, edhe kur është e vështirë, vlerësohet thellësisht nga Allahu dhe mund të jetë një çelës për të çliruar mëshirën e Tij dhe pranimin e veprave tona. Le të frymëzoj kjo sot. Reflekto se kë mund të kesh nevojë të falësh dhe bëje këtë zgjedhje të vetëdijshme për hir të Allahut. Ndaje këtë përkujtues të fuqishëm me të tjerët dhe përpiqu ta mishërosh faljen në jetën tënde, duke kërkuar shpërblimin e madh të Allahut.